Linja në pentagram ishte tema takimi që organizua mbrëmjen e së hënës në Art House në qytetin e Shkodrës. I ftuar ishte kompozitori Lodi Luka, i cili foli mbi gjuhën e tij muzikore dhe lidhjet e saj me traditën klasike, rrymet e ndryshme të muzikës sot me muzikën popullore shkodrane dhe rëndësinë e përdorimit të figurë muzikore. Luka tregoi dhe reagimet pozitive që mori nga publiku në këtë takim. Ka qenë për mua një kënaqësi e vërtetë që të paraqes mi fjalë veprat e mia muzikore bashkëqytetarëve të mi në një kontekst kaq të bukur siç është Art House dhe në një vend mi fjalë kaq të rëndësishëm për artin në Shkodër dhe në rajon. Dhe për këtë falenderoj profesor Adrian Pacin. Mbeta shumë i kënaqur nga reagimi i publikut, sepse ngonjëherë fakt nuk është lehtë të prezantosh muzikën kontemporane për një publik të gjerë, por pati mi fjalë shumë reagime pozitive si përsa i përket temave dhe mi fjalë spunteve të nërishme që kam sugjeruar dhe gjithashtu edhe dëgjimeve muzikore dhe lojes Lorenz Tajkës në klarinet. E këtë radhë jam shumë i kënaqur që kena Lodi Lukën, që është një muzikant shumë i mirë, shkodranë, jeton në Milano, në të njëjtin qytet ku jetoj edhe unë. Është një muzikant me një edukatë klasike të muzikës, por është një muzikant kontemporan që eksperimenton me muzikën. E kur bën bashkë dia, përkushtimi, rafinimi, po edhe eksperimentimi, unë mendoj që aty ndodh një diçka e bukur. E shpresoj që sonte njerëzit të ndjejnë muzikën e tij edhe të pëlqejnë. Gjatë takimit kishte disa dëgjime nga veprat e Lukës.